Good morning, zemrat e mia. Hajde. Mirë se erdhët. Jemi në apartament në Sarandë. Kemi ardhur në Sarandë. Unë dhe mami. Mami është në ballkon. U nisëm gjatë natës, siç e kam unë për zakon, dhe zemrat e mia e dinë që unë gjithmonë rrugët për në jug i marr netëve. Kështu që Kaq ishte fjalia që mund të thoja tamam. Fjalinë tjetër do e them duke pirë një Segafredo. Ma! A, mam? Do kafe? Po, mezi po pres, mama. Normal. Okej, unë times po ia hedh sheqerin që tani. Dhe ndërkohë, bëj dhe një për mami. Simfoni për veshët e mia. Unë dhe mami ne nuk jemi kafexhesha, ne jemi gustatore të kafes, somelier të kafes. Dhe Segafredos i japim 10 pikë, 10-10. Po që e kemi marrë ekspresin nga Tirana, e di ti? Normal. Ku vete Rita dhe Roza pa kafe me vete. Mama, dy sheqer? Një e gjysë, mama. Okej, unë po t'i marr kështu. Unë times ia kam hedhur. Po ia vej kështu. Braj çik rrëmujë, po mamat për ça janë. Let's go! Na i qikujt ke që mamaja? Na i qikujt? Uj, prit njëherë se s'punon motori pa Ndizet. benzin. Edhe ma shpjegoj që i ka të muhabetin e leshit tamam, se Lëre mos më fal. Rrite tensionin, se që më bën ca muhabete, shky muhabet kështu një. Keqe Ja ku i kemi dhe dy gota të ujit të ftohta. Po, shke që mamaja, pra një ishte i muhabeti sa i kishe flokun, se ma. Nuk E di, shiko, meshkujt më duan brune. Meshkujt? Meshkujt. Vajzat më duan bjonde. Tani si... Mamat më duan bjonde. Tani si i bie? I bie që do shkoj in between, do bëhem kafe. Ti bëj flokët kafe? Jo, në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë? Në asnjë mënyrë. Ti më do? Bjonde. Bjonde. Kështu suki suki? Po, ashtu do mami. Prandaj pra jemi një lloj. Edhe kur i kisha brune i kisha të shkurtra, po edhe bjonde kështu kështu. Ah! Hello zemrat tona, përqendrohemi çik se po, janë po. zemrat tona duke na parë. Po, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi orëve të vona. Në fakt është orar dreke, sepse ne kemi ardhur në 5 të mëngjesit në Sarandë, por që ia dolëm me sukses. Me Rozën ia del gjithmonë edhe mami vdis tani e vdis pastaj, po shyqyr të keqen mamaja faleminderit që më solle. Gjallë. Më solle gjallë, 5 mëngjesit. Po shaka mami, se po mbarove gjitha punët, po. Roza ka shumë gjëra, shumë obligime. Mami është për qejf, prit kur t'i thot Roza. Falenderoj mami që më ke sjellë në këtë gjë kaq të bukur. Pse po ma bën kaq shumë qejfi, mos më ka ardhur vdekja mama? Ha? Apo thua shyqyr t'ia bëj çik qejfi, ma se këput qafën. Shiko, është verë. Është verë. Neve gjithmonë shëtisim në verë. Ne gjithmonë kemi aventurat tona në verë. Thjesht këtë herë kemi kamera. Po moj motë, po ma bën si shumë qejfi, mos më ke pregatitur, më ke ormisur, do më ormisësh për xhade. Tani në Antalja, në det, ça është ky gazet ke qenë mamaja? Po buskuqi pse të ka ikur këtu të munda? Me këto gjëra mos u merr se ma ke nxirë jetën. Ku më ka ikur buskuqi? Ja i ke mu këtu. Ja, me këtë punë do merremi tani, se mos më shkon në një vizë më lart e më poshtë. E Dhe gjithmonë nuk e kuptoj pse të buskuqi të çahet këtu, të bëhet këtu një vizë deri. Po janë në rrudha të pleqërisë më të keqe Po s'të bëhet edhe këtej, të bëhet vetëm këtej. Po na një anë është rrudhosur moj korba, unë ç'më gjeti moj gazete madja. Pak të ndro muhabet, ndruam muhabetin e vdekjes. Pra që po thonim zemrat tona, ne kemi ardhur në Sarandë, Summer Edition Vlogs, Rita dhe Roza, patjetër duhet kapnim edhe jugun e Shqipërisë, përveç se kapëm video me Turqinë, që u knaqëm jashtë masë shumë nga Globus Travel, që kishte një super ofertë për resortin Ducale Lara. Tani më, jemi këtu në jug dhe do shijojmë perlën e jugut tonë, ja ku e keni mbrapa, të lutem, të lutem, kush mund të vi nga ju djema, ta kapi çika të detit, aty do shkojmë. Ça mrekullie. Është fantastike. Mendoj si po e pim këtë kafen e syrit të majtë këtu? Kafen e syrit të djathtë e pim atje poshtë. Të Segafredon e kam keq, mama, dua dy njëra mas tjetrës, që të vej koqet xhanit. Më fal koqet zemrës. Po ça ke, moj? Mirë që korrigjove fjalën e dytë. Po. Okej. Ë, bëhemi gati. Për ku? Për ti nga mund të kokës. O, ma pa pi edhe të dytës lëvizun që këtej. Në fakt, duke qenë se kemi rënë të flejmë në orën 5 të mëngjesit. E, po si ka mundësi gjithmonë udhëtimet i kam bërë natën? Gjithmonë. Jo, po nuk je mirë, e kupton? Vera, nuk je mirë 100%. Kanë qeshur shumë njerëzit me videon tonë në Turqi, me pjesën e spas, që dhe një orë në ditë jam e mençur. Po këtë orë ka qëlluar tash këtë mëngjes mami, apo? Tani kur the koqen e xhanit dhe koqen e zemrës edhe korrigjove xhanin dhe zemrën, mendoj se po. Jam do me të natë Po, orën po, time po, jam je, tani. je. Mirë ke qenë mami, po që. Gati. Hajde, veshim Hajde, rrobe mama. banjot, Aha. edhe ato kostumet bukur bukur. Ti Kjo kishe marrë- viza iku apo atje të ngelit ajo viza që ma që më piksa bav do më do, do më Desha thjesht me Do më ndru tregosh se muhabetin sa tënd. shumë jam plaku, se sa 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 viza më janë bërë, po nuk e kupton me mami, po shkoj 66, mami do më bëhet një vizë këtu e një këtu e do më çajt një këtu e do më bëhet një këtu e një në këtë qoshe një. E, ti tregoj me çik zemrave tona, kur isha duke i lyer mamit syt me penel, sa penelin, penelin, penelin ja kam bërë unë mamit, penelin ja kam bërë unë Po ka mamit. la qerpikë, ju lesh i them se e rënë që lesh qerpikë. I kanë rënë qerpikët këtej më shumë dhe këtej. Dhe kur po i bëja penelin, i thash, mami, thash, do të çoj, thash, të bëj një tërheqje këtu kështu, vu. Komenti Ma Ritës. të riq këtu vup i thash edhe varur mamaja këteje, varur këteje, varur këteje, këtu të heq, rrug të heq. Nga të të heqësh më përpara të ke qenë, më prano kështu si që jam, ke qenë mami, të më duash kështu të plakush. Mos trego mamit vizat, se 10 vjet më plakat minut që thua shiko kjo shi. Ti thuj mami sa e bukur me filtra mua që të shkëlqeju. Je një yll. A Hajde shkëlqe ikim. mami. Hajde ikim, hajde. Da ta hedh. Pikën e fundit Segafredo, pikën e fundit. Okej, mama, kam përshtypjen ti do hije, kështu që do të Hije, rish direkte mami. këtu te kjo. Po, po. Mama rin direkte te ajo, ndërkohë që unë provoj pak ujin. Me që kam edhe dronin sipër që po më pret. Shalla s'ka ndonjë gjeskira në këto gjërat këtu të keqen mamaja. Se mos i pësh në për gjeskira. Jo, Mos mama. ke qenë mami. Ma avash se u kute mes. Ma avash çik, në të keqen. Ma, E, a, kam se veshur këto rrobe banjot me që janë në modë polka dot. Se qenë moda këto? Po. Mi të shkojnë, mama. Ti do i lëm çantat këtu, raqet këtu, do vish te deti me mua. E, në ma telefonin. Telefonin ti mbaj vetëm. Hajde njëherë. Se të shkoj mami dhe mami nuk duron do dielli. Unë do e provoj detin. Pa do ti mami, ma se do Jo, des, mami. nuk do hidhem me Ngel- kokë, ma. Hidhu me byth ti s'ka gjë. Ne avash se mos hidhesh me kokë, moj se do xhirojnë. do Jo, t'ishe nuk hidhem doktor. me kokë, ma. Ha. Ulu kështu avash, avash, ti ke nga një çik. Ha, që ke një çik. Kështu, me nga dali, me nga dali. Ka sa të lagi çik trupin, të freskohem. Ne në orikun kështu mami me shapka, se me gurash në orikun. Kavanozin, kavanozin e vajit e ke Ta marrë? ka, ua, po ku i mami pa kavanoz. Kavanozi me vete. Ha tani se je çuk deti, ha. Hajde vogla ime. Ta se marrim sysh mua, po marrkan Marseli këtë Malisin sot me E, Tani. Kala me djali. Ulemi, unë propozoj të ulemi të porosisim për të ngrënë. Edhe unë propozoja shumë, mami. Ama se u këpute, qa ke? Po më shikojnë, Me duar e kështu me që- këmë, kush shikon? Ja. Nuk të pa, jo. I kam sytë e mbyllur, tha, nuk shikoj. Tani, ne, do ha mama. Mm. Kapim çik dronin. Ah, Hello! Me leke, për na përshëndet! Një puthje, mama, puthim dronin. Mua. Ma kapi çik ku është ulur zonja, të lutem shumë. Kishe në një gjë me mua që po? Shife pozicionimi. Të se qoshen, moj. Në krye të qoshes. E, në krye të qoshes. Qa jam, qysh më di mua ti? Në afrotin, shiko mirë. Shifi çik tavolinat e tjera dhe po të shikosh ka zgjedh pikërisht tavolinën që ka karrigen. Si mbretërore, mami. Mbretërore. E, va shumë Është e pëlqen. pa parë. Ndërkohë është një gocë e vogël që do të na takoj. Hi! O, sa e mirë. Hajde O, na të takoj. Hajde, keci. hajde, hajde, hajde. O, zemra vogël. O, qa dashuri. Të keqen. Po rinte ati ajo, mama. Mirë, dhe E takosh ke edhe rozën mami. gjan? Unë e kam bërë rozën. Mirë. E di. O, e di. O, të keq. vogla. Ktheu ta shoh kamera se dua ta shoh videon. Është një O, qa e bukur. Si e ke emrin? Najla. Nala? Ta gëzosh. E takove? Naila. Najla. Takove rozën? Të puqim dhe tikësh se po xhirojmë? Zemra vogël. E mira dhe o, paqim drit. Mirë, Rosh, faleminderit. faleminderit. Faleminderit shumë. Do dalin Naila te vlogu. Të vdes, do shohim veten. Ciao, Najla, do dalësh me neve. Po Tani. Rita aty mbante Po rinte aty, po Mbante priste që të na radhë, po. takonte. Ndërkohë, e bie mamas, pa tjetër, do vë këto, që të ulen se unë nuk e vë byçën time direkte në karrige. Pa tjetër, kështu Nuk është higjiena. imja, nuk e kam bërë unë këtë fëmi. Higjiena. E zeza unë që ulem ku të jetë, me qa të jetë, qysh të jetë. S'më gjaven qik më të keqen mama. Absolutisht, dhe po mos të kisha diçka, do vija facoleta dhe do ulesha mbi facoleta. Ma shumë, nuk është mirë. Po, kjo është shumë problem, sepse kudo që ulem pastaj, nëse nuk është pastër, më reagon fytyra, më reagon trupi me akne. E zeza unë qysh më Kështu gjën që nga gjë që mua. kam majt veten kaq sterile. Qysh më gjën gjë mua, më të keqen mamaja. Tani, mama, do porosisim për të ngrënë, Po. se jemi për aventurë sot. Po, mama, Nuk do po, ri vetëm jam këtu. Jo, jo, jam gati, mami. Dihet që Roza Lati, kur zbret në jug për pushime, nuk ri vetëm në një plazh, gjithmonë lëviz nga cepi në cep. Kështu që kam një surprizë për mamin, po përpara se të bëjmë surprizën, porosisim, ham shpejt e shpejt. Shumë surpriza, mama, s'më duket se po më përcjell. Po e shoni. Hello! How are you? Thank you, Dhe ja and you? ku jemi sërish me të huaj. Me këtë kujdesi që tani pregatit. Okay, so, we want crudo, crudo, octopod, scampi, karkalec viol, understand? Karkalec viol? Shrimps. Shrimps, purple shrimps, okay. Rice with shrimps, salad, sa, që salat? Caesar? Caesar. Mama, që do ti? Ti i them këtë jam. Di na një qik shqip ti vlla? Bravo. Pilaf, e kuptove? Po. Pilaf pa gjë brenda, pa zarzavate, no zarzavate, no. Ashtu, një qik djath, një kokër domate. Kokër, piece of tomato, one tomato. Ashtu. Shyqyr Zotit që kemi Malis, kameramani Malis, faleminderit Ashtu. Malis që di anglisht më E mirë nga qik gjithë djathi ne. thash, e qep. Cheese, qep. onion? Chips, patat. Jo, jo, jo patate. Onion. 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 Take an onion and cut it as an apple. Po është me bishta, është më mirë. If the onion has a tail, it's better. Huh? Një qepenjon. Malis Onion qepenjon. with tail, Nuk e di. Onion with tail. onion, qep me bisht, onion with tail. Okay. With the green Kaq. tail. You know? Okay. Ha? Oh. Ah, bravo. Ah, fileto pule, mami. And chicken fillet. Yes. Të kërsanisur, të thekërisur. As Fa, much pe, fa, pe, bird. fa, pe, fa, na tëra anët. Fa, pe, fa, pe, fa, pe, fa. E kuptoj, jo, ma? Do you understand? Like, Bravo, bame, bame, bam. Pret shumë mirë, mirë. Më kuptoj, ja, si më kupton mua, më e mam, ti s'mbush fare. Më pa Malisin diku. Malis? E kuptove ti ta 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 të keqe. Rrofsh, faleminderit She wants shumë. it really cooked. She wants it burnt from both Bravo. sides. Si e ka emrin djali? What's your name? Suleiman. Suleiman. Bravo, si- Welcome in Albania. Ua, më doli Sulejmani i madhërishëm, më e mbajta derë në Turqie se e gjeta. O, mama shikojnë që këtoj kamerë së shofi që ka to se po më duket vetja si Hyremi, sultanesha madhërishme. Ua, më mungon ai moj. Sulejmani moj u bëfsha. Ua, Sulejman, po kam na më dole këtu të keqen Rita. O, faleminderit o Zot. Bravo. Thank you so much. And Sulejman water. të dua. Actually, E kuptoj ky moj? I- E kuptoj që thash të dua? Mendoj se kuptoi sepse u vu në siklet edhe tha paçim. Sulejman të dua, e kuptove do me thënë. Bravo, bravo. Kap. Oh, thank you. Ah, pilaf, bravo. Pilaf for mama. Roto me gamber, Yes. then fileto pur. E Fileto mami pul. këtu, e mamës këtu. Thank you so much. Thank you. And octapod? Edhe një octapod, mam. Zgare. No, Hajde, only keqe. octapod. Yes. Haj keqen mami kërnaqu me oktapod, si që zgare. A mami ka orizin e nënës këtu. Octopod, zigar. Thank you. Thank you so much. Thank you. Faleminderit. How do you say thank you in your language? Merasi? Merasi. Merasi Sulejman, të dua Sulejman. Mos haro. Faleminderit. Buf mirë. Thank you. Mama do të filmoj. Pilaf mami, shjeto. Shife qa merë mami. Pilafin edhe të lutem. Të lutem, të lutem. E desha koqe atë domate, nuk e di se e ka prera shumë elegant, po të shkoj. Domatën deshe ashu apo Koqe deshe domate, qepën? koqe qepë, po ai ka bërë shkoj me elegant me karkalecat e tu, ke qenë mamaja. Ne tani influencers, po se filmuam i çik tavolinën, nuk quhet, kështu që një plan filmimi. Aq ma ka qarë këto orizin, moj mama. Le të ham. Ma ka qarë, po ma ka prish qepin që ma ka bërë kështu. Edhe shumë interesante që qepën ta filmojmë edhe në pjatë, edhe brenda faqes tënde. U pritan që bukur. Po jo më të ha për qepin tim dhe më hangre. Ta vazhde të vajti deri... Bëm vrejtje mamas. Torzove A jemi gati tani për krevat. për krevat? Në det, për në det. Hajde. Tani jemi gati Për për aventurë. aventur. Ja ku në ndetit jemi aventur, thot. Jo këtu jo. Ku? Ikëm atje ku është rrëzuar muri i Berlinit. Qa është thua, mo? Nga tora. Në publik ta udhëton tek Akomes, sot ta Jo, hajt prishë të duket edhe partitë se si sot do ta thonë. Unë i kam bërë këtu pas karu. Ke çliroj populli o ta vë më shumë këtë. Ajo që kollon betoni dhe ajo ishte edhe testi vërtet. Që të Bën rrëzoj ajo. populli ha me dhëm betona. Je në vete? Po. Po si Unë e e di bërën këtë. betoni, si e... Ajo ishte bërë beton, kollon. Baj mend kam parë video në rrjetet sociale kështu me çekiça Me me vare, këshit marrë vare. Me vare kishte marrë populli. Bravo, për zotin. Ku t'ju... Plazh publik autoktono tek Akomes. Po, autokton dhe dita. Kakomes. Dita Ajo- ka qenë gjithmonë jona, po Këtu qa... duhet qa- ta kuptoj këtë kjo ka sistemi, qenë? sistemi politik, partit, këto bandat janë, këto janë banda të mirëfillta, nuk janë në interes të popullit. Nuk janë as të vetes tyre, janë ignorant, se u bëjnë dëm të pasardhësve të tyre, po nuk e kuptojnë këtë. Janë mediokër. Kaq kam për të thënë për atë. Ne pamë në Instagram që është mbledhur gjithë fshati dhe ka rrëzuar Po. komplet Muri. Po, muret fshati, këtu. Edhe zona përreth. Nuk ishte vetëm pengesë për për Edhe prandaj fshatin. kemi ardhur ta shoh për herë të parë, ta shoh Kakomen nga rruga toksore, se dy herë që kam kaluar kam qenë me skaf nga deti, jam Se hedhur i s'kan lënë qi. Këtë ja. Po, s'm kanë lënë. Jam hedhur në ujë, jam dy Ja, not, mund të shikosh kolonat atje të betonit. Ato janë 50 me 30 besoj. Fshati vetë do ta rregulloj këtë. Kjo ka qenë rrugë nacionale, është kombëtare faktikisht në letra. në letra është. Në letra është rrugë kombëtare. Tani më fali sekond. Tani një pyetje kemi ne kalohet me makinë aty? Atje jo vetëm ky segmenti këtu, kjo këtu është. Është çike vështirë. Po po. Na thanë është rrëzuar më poshtë dhe atje më poshtë është një tjetër shumë e vështirë. Tani ata që u ngjitën. Jo, Është një më e është një vështirë. këtu edhe një më poshtë. A, jo, më Nuk poshtë është gjë është kjo, bërë jo, keq jo, fare. është në rregull. Atë- Është janë 2-3 sek 2-3 vende domethënë, jo se janë Po, po, segmente. po. Ta ndihmoj mama? Ni sot që erdhëm ne u vendos ajo tabela plazh publik. Po, e vendo, Pikërisht edhe tani. banorët e kanë vendosur këtë plazh publik, autoktonët e ka komen. Tani që erdhëm ne pikërisht tani. Derin, derin kjo vajza e ka, e para. Roza. Roza. Roza okej. e ngriti e para tabelën. Ja, mund ta fokusosh atë, e kanë vendosur banorët këtë ta vendosin. Këtë e kanë të fshatit, ë? Po, po, po. Banorët e po, po, fshatit. Po, të fshatit Nivic Bubar. Nivic Nivic Bubar. Bubar. E, Mam, si ka mundësi Këtë tani duhet ta që erdhëm ne? Këtë duhet ta vendoste faktikisht shteti ta që 22 vjet më përpara, por e e bëri si zonë ushtarake. Se ashtu thuhej turistëve. Është zonë ushtarake? Po, zonën edhe ata çuditeshin, ku nuk shoh as ushtar, as ajo, as kjo. Shumë e fortë kjo. Shumë good, po, edhe i kanë nxjerrë dhe me forcë turistët, nga ata që bëjnë Qartë, hiking, i nxirrnin me forcë e i thoshin hajde ik, hajt mbushu. Që prej asaj ndodhis në Zvërnec që u tëroi zvar ai Po, ajo burri. është goditja në goditja në maja. zëmër, në zëmër. Po Ai- është për të gjithë popullin ajo, nuk që Po, dhe u çuan të gjithë. po. Mua më vjen shumë mirë që jeni tregu kaq trima. Kjo ka rëndësi, kjo vlen për të thënë nga ana ime. Një Ky sekundë. do ketë mundësi të dali? Ky del po duhet ta marr pjertas kështu, pjertas. Po po del ai. Duhet të jesh pak shumakër që ta nxjerrësh andaj. Duhet të jetë shumë shumakër se është shumë e Shumë do e goditet makina aty. Shi këtu tani, të të tregoj unë diçka këtu tani. një sekundë. Ndërkohë shohim si do e nxjerrë ai makinën. Pjertas. Shumë Çfarë do problem. thuash me pjertas vlla? Pjertas do me thënë e pjertas. Ja, jo ngeci. ashtu si e futje, duhet E pak bëri më- gabim. Ana E është mirë, këtej. mirë, po është e lartë është xhip. Është e Xhip lartë. është ai po. Xhip, është xhip. Xhip është xhip. Si ishte rruga? Çfarë komra i mbrapa? E ka çarë gomën? Opa, pa, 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 pa. Oj, pa pam. Kjo ishte shumë me fortë që ti ne erdhëm dhe ti erdhe. E morët këtë? Urdhë? E disa herë më kanë kthyer mbrapsht. Po e di unë ato. Ua, Unë e di jo vetëm ti, a e di çfarë u bënin turistave more. Bënin Se kanë tallje. qenë edhe këta të këta security kanë qenë kështu bënin si gangstera. E. Po sigurisht. Security të bënin si gangstera këtu. Ua! E, A se duan të flasën këta italianët që si lanë më përpara para 3 vjetësh. Posso parlare? Sì, certo, questa è la camera. Ah. Allora, se, noi siamo venuti già qualche anno fa qua, questa spiaggia è bellissima, che noi sapevamo che fosse pubblica, quindi potevamo venire chiunque, invece ci hanno fatto pagare per entrare. La prima volta non siamo proprio potuti passare, e la seconda volta abbiamo dovuto pagare, non mi ricordo quanto, per 50 euro per entrare là 50? dentro. Sì, con la macchina. Sì. 5-0. Sì, E euro. dispiace perché invece è una spiaggia pubblica bellissima non si che dovrebbe potrebbe pagare. essere utilizzata da tutti gratuitamente. No, certo, per forza. Quindi siamo con voi che state facendo questa protesta Siamo e pienamente d'accordo. pienamente d'accordo. Siete fieri? Sì. Sì. Anche noi. Albania bellissima, però deve essere per tutti. Sì, certo, certo. Grazie, grazie. Oh, perfekt, duhej kjo, duhej kjo deklarata. Në fakt jemi duke menduar të zbresim poshtë te plazhi i Kakomes, por duke parë makinat se si po përpëliten, mbase jo. Mam, ne u kënaqëm atje në Saran në plazh. Kënaqem shumë, po, po vajti mami atje poshtë në këmbë, do thotë që mamin ti nuk e ke për vlogun e radhës, më do më çosh spital, edhe u merru me mama se mama se përballon dot. Përfundimisht, përfundimisht ikim në Nivicë, në Nivicën heroike. Në Nivicë pim një kafe, mama, atje Pim një kafe? Me shumë dashuri do shkonte mami. Vetëm vetëm hiqi që këtu se duke parë to makinat u sëmura. Për Po ka tensioni, ilaçet e tensionit i ke të mamas? Am, po, ë, ë, do më bjerë dhe amllaja, jam gati për të rënë. Ama, ai kapedani që po ngre flamurin atje, Trim mbi trima kapedan. Po nxjerr dhe makinën e turistave. Ai kapedani është në timon, po nxjerr makinën e turistave. Ai është vandali i këtyre zonave edhe është duke i ndihmuar me makinën. Bravo, bravo! Autoktoni! Duhet një autokton në çdo vend që të nxjerrë vendin nga balta. Bravo, bravo, bravo. Je i madh. Ti ngre flamura, ti je i madh. Faleminderit asgjë. Great, great. Hajdeni prap nesër, hajdeni prap nesër, keq. Da ti them çik, hajde prap nesër. Come tomorrow again, the lady say. Did you No. Do u ngrim në krah. Did you like the beach? Yes. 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 Good beach is beautiful. The street is not good. But the way it uptown is really crazy. Yeah. Welcome in Albania. Come again. Do bëhet më mirë, do bëhet shumë mirë. Jam mësu me mikrofonat akullore o jetë, me mikrofonat e televizionit. Jena mësu me ato mikrofonat e dogja fare o mam. E ky ti tjetrit i ka rënë bateria dhe jemi në mes të kakomes. Po ne u dogjëm për vete, u dogjëm për vete më qaj ke hallin e mikrofon, qaj hallin e mamas, mo qyqe si ti ku mamaja. Ta mbaj unë? Mbaj, mbaj. Po duhet ja futëm direkt me vit pastaj, ja, një sekundë. Hajde. Jo, e ke ta. Ha, çik po. Bravo! Do t'i japësh ti? Jo, laj, se se maj dot. Me shpish butoni, ha? Këtë këtu e. Po do ta marrësh? Tamam. Jo, nuk ka nevojë për forcë, vetë vetë ajo. Po je sigurt ti që është aty? E, po hajde jepi, mos ki merak. Piu, e di unë shkopin e shtrëmbër e të drejtë. Alosia. Ha. Vetëm drejt mbaj. Bëja një këtu lart. Hajde fut dhe vit tjetër, hajde, hajde këtu. Drejt me atë kokën. Many parts of the process later. Hajde, jepi tjetrën, jepi tjetër se dua të të mësoj. Ua! E kapi. E kapi. Ha, jo se ka kap shejtan. U dogjën makinat, u dogj mami. Diqa, diqa. Mori flak veni. Ua, më po më më vërtet. Me vërtet Qysh ma mua se është vlogu radhës, qysh qysh do bësh për maman. Çfarë dite? Të zë me një dru tani. të Po bësh pse do vdekur. më zësh? O bë vrejtje surati jot. Po do bësh regjizoren Po ti në bëj ti të vlog. më bësh vrejtje. Po ti do bësh mua. regjizore. Po kam pjellë. Po kush rri montazh aty? Kush rri montazh Po plus tru deri 5 mëngjesit? Ua, producente, ke detyra. A. I ka bërë mamaja të Unë tëra nuk xhiroj më vloge me mamin. Inshallah. Hajde. Përqendrohemi? Ku jemi tani? Po. Aj pajtohemi, o masa nuk Hajde. shkon kjo punë. O, gishtin, gishtin. O pajtuam. Aj, u pajtuam tani, nuk zihemi më. hajde. Absolutisht. Kemi ardhur në Nivic Bubar. Na solli në fakt zotria i cili ishte aty poshtë tek rruga e revoltës së Kakomes. Ajo ngeli rruga e revoltës për mendimin tim. Kështu që ky sheshi i Nivicës mbahet për këtë rrapin e moçëm. Shekullor. Rrapin e moçëm këtu, eksakt. Dhe unë them, vim, ulemi, pim një kafe dhe pse jo, ham një çik dimal. Pa dimal, o mami, Ha. mos kishim dimalin me vete, Ha. mami, jo, kishim futur gjumit. Ashtu. Edhe jam gati Ma tani, mori të më futen Po prapë. prandaj mora me Gjithë vete. lodhje, mami, Ka aty marrë dhe baget. Po e pesi qëndrova unë te kakomeja, pe qa heroine grua, po zojnë grua, Po moj. si se ka lëshu çantën asnjë moment. Po merr Torbën keqen me e qenin, vete. moj, merr keqen, nuk e lëshoj Torbën. qa. Po është edhe plumb, është plumb. Po ç'të intereson, moj motër, ti ke maruar, mama është kapedane, si ty jam unë. Është e madhe, nuk e ka lëshuar çantën fare asnjë moment. Përshëndetje! Prit njerë. Të takojmë Ja njerë. kënaqësi e madhe. Zonjë e dashur. Si je? Mirë, si je? Mirë, si ju kam? Përshëndetje, si je zotri? Faleminderit. Mirë, Si jeni juve? Si jeni? Ja kënaqësi e Je madhe. kapedani. Kënaqësi e madhe. Tani, te kjo kamera këtu, unë dua për ta mbaj çik se këto mikrofona, se ne jemi mësuar me mikrofona televizionesh, S'ka por tani problem, s'jam s'ka në problem. televizion. Zemrat e mia, ju e dini këtë zonjën këtu e cila u bë virale kur ishte ajo revolta që u rrëzua ajo porta e Kakomes, zonja ju drejtua telefonave që po e xhironi dhe tha të vini, të kënaqeni në plazhin tuaj, në plazhin tonë, në këtë plazh të virgjër. Virgjër. Po. Ke ndonjë gjë për të thënë zemra ime që ta kem edhe në kujtim të vlog. Ta kesh dhe ti kujtim, dëgjoj tani. Në Kakomeja është e Nivicës. Deti është i të gjithëve. Po. Bravo. Dhe ne kemi qenë në 2004 dhe deri në 2009 që luftojmë për atë vend, se na i kanë marrë pushtetarët. Dhe na në 2009 dhe në 2004 na kanë prurë 800 forca policie. Dhe na kanë marrë dhe djem, na i kanë shuar dhe në burg. Dhe ne prap nuk kemi gjunjëzuar. Dhe as do gjunjëzohemi ndonjëherë se ajo tokë të vi tek dora jonë. Plazhi, rëra është e gjithë shqiptarëve, edhe turistave. Ama toka është jona. Në atë tokë atje, babai i gjishit tim i ka eshtrat akoma atje. Bravo, këto doja që të citoje se e kam dëgjuar si muhabet, që aty janë disa varre të vjetra. Po, janë akoma të varrosur në Kakome, se i kanë patur tokat e tyre. Venim, gjuanin ullinje, paguanin ato detyrime tek kisha e në shpillëzuan e mbillnin grure, të gjitha. historia. Mam, Të tani të gjitha. bëj një Dhe të pyetje. tjetra, mami? unë në Kuks, të vete sot, nuk kam asnjë metro tokë. Po. Si vjen ai nga Kuksi dhe të marrë Kakomen tonë? Unë e deklaroj vetë për vetë time hapur që s'kam tokë. Tokën e kam këtu. Atëre, unë kam një pyetje, sepse unë jam e lashtë, kuptohet. Tani është e vërtet që te ky rrapi është qëlluar një gjyle? Po. Si është e vërteta asaj gjë? Se është pak si enigma, jo? Ka ardhur Andea. Në kohë të Nga Gjermanit. Delvina. Po. Në kohë Ka të nga Delvina, Gjermanit, Julia. nga rrugë nga udhe Shijanit, ka qëlluar Gjermani tek rrapi. Sepse kamera do ta shikoj pak Ka atë. qëlluar tek rrapi, ka qëlluar dhe tek një shtëpi këtu lart. A mund ta shikojmë çik të shenjën e Apo, gjyles? Ku është? Faleminderit. O Shumë, Genti, po shumë interesante. Hajde na e Që tregoni. jepën der këtu. Mua se ta tregoj unë. Sa vjeçar është ky rrapi? 500 vjeç? 500 vjeçar. Ja. Këtu e zuri Giulia nga Shijani. Edhe atje po tani është mbillur pak se i kanë vënë gur djemt. E kanë mbyllur djemt Edhe vetë, ë? Djemt e fshatit. Që t'i Bravo. mbillej plaga e Do me thënë, ajo është rrapit. goditja. Ajo është goditja me gjule. Shumë gjë Ka ardhur që nga jashtëzakonshme. Shijani dhe atje. Shumë, shumë. Edhe goditi dhe në për shtëpira pastaj. Tani një kafe turke me dorën tënde do ma bësh mua, do ma qash? Patjetër, Ashtu. si ta duash ti. Turke të ëmbël. Edhe unë e dua një kafe turke dhe ne kemi marrë çik bukë me vete se jemi mësuar kështu me bukë me vete. Do bie një trapezë Do bëjmë dhe I kemi ju marrë të të hani të tëra. bëni qef, Kemi marrë me vete dhe fikën edhe bukën. të bëni gjitha. qef, të shërbej dhe unë me ato që Hajde. që nuk jem. Ta Kënaqësi shijojmë këtu shumë e poshtë madhe. rrapit, se ja vlente. Mua më pëlqeu shumë energjia jote kur kam parë videot që po qarkullojnë nëpër Instagram, që për kësaj revolucionit Flamingo, gjithë kjo gjë që po bëhet në Tiranë protesta, unë vetë kam qenë Nuk do për ta ditë në rrëzojmë protest. Unë mendoj se nuk ka ku shkon ndryshe. Duhet të rrëzuar. Ndryshe nuk shkon. Ka ardhur koha për ndryshim. Ka ardhur koha. Që do për jetë ndryshim. diçka ndryshe, do ndryshoj, do Të paktën, ndryshoj. Si dëgjoj, dhe Do ne për ndryshoj. zhvillim jemi. Po. Po. Për zhvillim. Po jo, ama për të vjedhur me të toka. zotin, me të zotin e tokës. Transparent. Zhvillimi të bëhet me të Transparent. zotin e tokës, jo ta vjedhën. Që të jetë çdo gjë transparente, të Tani, komunikohet. djema, ju si DOP që jeni, na orientoni pak një tavolinë të bukur, të a, Aty se faleminderit. te gurët rrihet më bukur këtu se kanë Një tavolinë e këndshme. Kjo është ky është këndi jon, ë? Aha. Këtu do ulemi do ham. Mami Mama, do ulet e gurët sepse kanë shumë energji të mirë, aq më tepër poshtë rrapit. unë dua të hipi dhe si për rapit, dua të Po, dhe varem atje një çik duhet- aty si duhet mogli. kapur një çik, po. Bëje ti e të keqe mama ja. E bytha me i qosh, po ka me i qosh. Të merrem edhe me ty moj motë xhan. Tani do marr croissant. Merit kështë mama. Apo s'quhet baguette? Oh, baguette? Oui. Po e mirë se të dëgjon tezja, të dëgjon tezja nga Franca. Baguette, do ma pesto, do ma domatet të thata, oh. edhe dimal. Do i përgatisësh ti ushqimin edhe unë shërbej verën, apo? Verën e shërben mamaja, se shumë e vështirë si punë, Më të lehtën e bën ti. E ke vënë? Mami të lë gjërat e lehta? Po. E kjo është shumë e vështirë. Ja shiko si po shtrëngoja më. Okej. Do fuqinë e mamasë kjo. Të kuptosh. A bëj atë ti se e bësh puna më e lehtë. Po, atëre. Ne do bëjmë lë baguette me lë gjëra që folëm dhe kemi dimal, kemi crudo spianata, kemi Dimal Kopa, që ky është produkt kështu speciali, speciali. Që të interesisë Dhe Crudo Milano, që e provuam kur e kishe marrë me vete kur ishte në protestë. Po si do të marri pa atë, ma? Apo jo, kishe marrë me vete këtë ti kur ishte në protestë, pikantin. Pikant. Pikantin kishe marrë me vete, që e hëngrëm të dyja fshehurazi po mas ferrave. E, që të ecja unë kështu të marshoja. E kupton, kisha marrë flakë. Okej, tani do i bëj unë për të ngrënë këto. Duke qenë se mua mami më ka bërë të gjatë si vajzë, unë duhet të çohem në këmbë që të filloj të bëj për të ngrënë. Hajde, hajde pa, ashtu si të kam bërë, të kam bërë. Një sa për qind. Ashtu ba, kur të bjesh, atë kesh. Gëzuar, mama. Tu te rrapi, Te rrapi 500 vjeçar. S'e dija që do e përjetoja dhe këtë rrofshke që nga ma, Po ma bë shumë qejfin, mos do thotë që do iki mamaja për leshër, po. Ke marrë një detyrë, mendo për vlogun e radhës, ruaje maman. Nuk kam koment, nuk kam ça të them, vetëm çunat që po qeshin janë në rregull. Po qeshët ju janë duke qeshur të gjithë e sigurt. Po po ma bërë çikë si shumë qefin e kupto? Ço atje, ço këtje, do... Ato kur zihemi neve si filmoni, se sa u karamuam që ka dy po. Trego, trego që kemi majt inat dy ditë me njëra tjetrën për i pako biskota. Mamaja ka gjithmonë të drejtë. Tani, let's go. Ta mbajnë çikë mami se do një çikë kuqi. Na një gjë më të gjatë, nuk gjë të të keqe mamaja? Tani ti mos ushqyej mamaja, valoj atje llape, është llape, është hure, ma bëj ti mua me delikatesa, ma hapësh bark. Merre valoj aty rrape, është rrape, hamne. Ashtu, shtillja, rrape, shlupe, ashtu kënaqe. Si bajg duket në fakt. Ça quhet ajo, si e kishte emrin kjo që po vë? Pesto, ma. U fal, mami, që ju që kanë çikë pesto, unë na fal pesto. Ngatrova me bajg. Po, më mami, se tani... Ashtu. O zot, o zot, nuk filmon dot robi baget me maman. Ashtu në Smoktin te fshati i babit tim, mu kështu i bëjnë bajgat. Se ka gjithë, ka gjithë, ma! Dynjaja, e shilo. Tani i bëjnë kështu, si quhet kjo, dhuma dhe një? Pesto, është bërë zilok i shtypur. Ua, ua, që qamë. Ky krahu këtej pëlqeu shumë mami këtë, lyerjen e këtij krahu këtej ke qarë. Pa në që... Ha, me këtë krahu këtej ma. Ha, ashtu jashtë, mos të që mamaj. A few hours later. Ha, se mos është në një rrës pa lyer të keqen mama se sa të gjumi. Më lërë, ta bëj mojë. Po, maj, ha, jepi atë flape, flupe, kisha bërë 14 dhe tani një jepi me kofi. Derdhe, maj mama, lup, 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 atje derdhe, shlap, shlup, dhe hopa, hape. Ashtu, se mos është në një rrës, se ta di trurin. Ah, me delikatesa ato, futu një çikë në mes. Atëhere, kjo është një recetë shumë e thjeshtë që mund ta bëjë kushdo, sidomos në kushte plazhi. Kjo ishte këto ushqimet ne i kishim marrë me vete, t'i hanim në plazhin e Kakomesë, po kur pamë makinat se si xhironin gomat te rruga, thamë, ikim atje në fshat, jo, ulemi aty buzë rrapit. E që çuar mamin atje poshtë, po të kishte ngecur mamaj atje, që të bëj. Jo, ma s'gjitej do të më la. Unë e kam mendjen këtë boll nga ato glasa, do më hedhësh këtë mua, apo dimal këtu, apo do më mbushësh mua me glasa. Hajde se u këputa në mes, kam fuqi. Tani, do provojmë këtë kopa që mbahet si më e mira? Më fuqishmen. Hajde, se kam gjithë ditën këmbë, s'kam fuqi më. Po, për të fshirë duart neve... Ke maman, moj, ke maman. Qysh mama, do ku do. Hajde, se mos më kishe mua ti. Edhe thuaj të jetoj mami 100 vjet, moj. Të jetosh 100 vjet të vogla ime. Se të zi sa problem, ja t'ja fletë për shembull. Duhet mama, ja shikon, që do bëj ti mos t'isha unë? Se të jetoj mami, thuaj. Mjafton me këtë vogla ime? Mjafton me atë? Mjafton me këtë. Ke qenë mami. Ke qenë mam. Edhe prisja që ta bëje këtë mama. Gjestin, ha? Këtë modelin tani mezi po e priste mami, shikojnë që këtu. Ha, ja. Të bëftë mirë. A, si të duket? Duan çikë energji kam nevojë me mama, u këputa. Atje ka te kakomeja njëherë atje, unë marova atje, s'kisha më fuqi. Ja, po e vej këshu, po e palos këshu. Te mama mbushe shumë, se ma kërkon mosha. Te ana jote ta mbush shumë, Mbushe që të vinë vete unë. Ja, që tani mu hapën sytë, mu, mu shkëlqyen sytë menjëherë. Hi, Angel. Cinu, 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 se mos më futesh nga një dhëmë, po s'ka Jo, më se dashura, jo. Hi. Është mama jonë, është mama jonë, por kam te makina kokrra për ty. Kam te makina. Kujdes më ta kapi. Jo, nuk e kap. Erdhi me përulësi. Një qerase pak, e mami vjen gjynah. Erdhi me përulësi. Hi, Angel! Hi! Po ti tjetri tu që ka tu që vogël. Si jeni ju? S'marri vesh haj baj, ata po jepu naj çikë se me robe. Shkret, haj, haj kjo, haj, Çuçi, jo, stop. Çuçi, tjetri. Haj, ta kape. Bravo! I vogli. Kape. Urdhëro Gent, apo dhe një çikë më shumë ty. Me jo, jo, jo. Me çikë me atër Gent. Me atër Gentin. Faleminderit. Ja gëzuar Gent. Gent gëzuar te Rrapi, po së Rrapi, një fshat i mrekullueshëm. Ju faleminderit për Do ta mbaj mend. Faleminderit shumë që na mikprite, që na orientove rrugën për të ardhur deri këtu. Të gjithë njerëzit e mirë e kanë derën të hapur në Ivicë Bubar. Të këqinjtë e kanë jashtë. Bravo. Ja dhe një herë, jashtë. Edhe jashtë kombit. Lapçe vëndshë. Mm. Na këpute shpirtin, ha. Ti ke bërë gjithë atë punë atje, në Kakome. Jo, Erdhe, të gjithë bashkë. Të gjithë bashkë. Të gjithë bashkë. Po ty të pashë me sytë e mi, se si ngrejte atë flamurin gjigant aty në faqe të kodrës. Po. Të ndihmova në thonjza, po. me gozhdat, po. që ngrejte tabelën. Edhe ne me kaq mundësi sa kemi, bukën deshëm ta ndanim bashkë. Se shqiptari e nda bukën. Po, e drejtë, shumë e drejtë. Kështu që copën më të madhe do t'japim ty, siç e ka zakon shqiptari. Faleminderit. Se jemi tanët. Po, jemi. Edhe kjo është krenaria jonë. Po. Nuk kam bërë ndonjë gjë të zgjuar. Jo, jo, kjo është gjë. Vuri dhe një në poshtë. Shumë shumë e mirë. Do një tjetër? Vuri edhe kështu në poshtë, më thirrë shkas. Ma, lëre ta hajë si të dojë vetë. Ja, jam në rregull. Mama, ti do copë, ti do koren apo do? Vajza këtu, dhe mos e nga i themi neve, super. Mos e nga më. Ta provojmë çikë se Ne nuk u lodhëm aq sa ty, po duke të parë ty u lodhëm vllaxhani. Izoloje Gente nga poshtë, vure dorën po, kështu, dëgjo maman, dëgjoni maman. Do të dëgjoj, do të dëgjoni maman, vure dorën, po tani ca gjëra mos i dëgjoni mamave juve këto dëgjojani. Faleminderit që nuk e thatë fjalën tjetër. Por do të mos i dëgjoni do me thënë. Mos më drinte pa e thonë. E, pleqve, llafe jo, dëgjojani. Mos e, mos e prindërve tanë e thonë. Mm. Ja, Allah, si ka gurgullitur kjo kafja ime, ma paska dash xhani për vdekje. Oh, në shpirt më vajti. Tu poshtë Rrapit, mami. Rrapit 500 vjeçar. Një mrekulli. Në Nivicë, Bubar. Një aventurë e mrekullueshme, mama. Erdhëm për të bërë plazh, përfunduam, duke takuar të zotët e Kakomes, që kishin qenë pjesë e revoltës të rrëzimit të murit të traut të famshëm të Kakomes. Nuk di mama, tjetër gjë u nisëm për të bërë, ndryshe na doli ky vlogu, po mendoj se kjo ishte gjëja më spontane, më e bukur, rrënqethëse, se erdhëm dhe këtu, takuam edhe zonjën që është bërë virale në internet, domethënë është fantastike. Ishte vërtet, takuam Gentin, një patriot i flaktë, një revolucionar i vërtetë, edhe dhe njëherë, ma rrufite se e bëjnë qisi shumë bukur modeli. Sa bukur e ke bërë për kokë tënde. Ua, i ka mësuar mamaja. Ishte kështu një herë, lë, më këpute shpirtin. Më ka mësuar mamaja. Po po e bie në nësje, atë që e ke e ke ta mbash. Mm. E mbyllim këtë vlogun. Ta mbyllim kështu dhe njëherë bukur me tërë një trofit me të fuqishme. Se ditë të mëdhaja na vinë, na presin, 1, 2, 3.